Dy hajdut kanë tentuar të vjedhin një argjendari në qendër të qytetit të Shkodrës. Hajdutët janë futur në dyqanin e berberëve në afërsitë pedonale Skolit Romeno dhe kanë tentuar që të çajnë murin darës mes argjendarisë dhe dyqanit të berberëve. Nuk ja kanë arritur qëllimit dhe dy hajdutët janë larguar me shpejtësi për të mos rënë në gjurmët e kalimtarëve apo policisë. Berberi Rexhej Kerej, që është edhe pronari i dyqanit ku është bërë tentativa vjedhjes së argjendarisë, shpreh se është disa ta herë që bie prej hajdutëve. Nuk kanë shpërthyer dyqanin, po pa dëm, kanë tentuar me hapë këtë gjendarinë, për s'kanë mujtë, nuk s'kanë arritë, dhe s'kanë pregjë, ja. Me së orësë 11 gjysë, më ramë. Kanë tentu vesh, anë e ka gjendari me mujtë me një ka gjendari. Për nari dyqani shprejtë se tashme egziston një frigë për shkak të vjedhjeve të shpeshta. Gjeza ka një droga, spiti gjatë tjetër, është 8 e që më kanë bërë këtë punë, që më kanë shpërthy dyqani. Është 8 e, 8 e më kanë shpërthy në gjabije, po 11 qytet ka një demokraci. Kam shkuar në dekë mëshëm me botën e rëndim, vetë keni kërkuar demokracinë. Shkuar botën e rëndim që më kanë shpërthyer dyqan, vetë keni kërkuar demokracinë. Që unë shoh polis natën, nuk shoh ditën po. Kap në për rrip, pse është më qenë në orë çifër për shtypje. Vetë pse ka vënë rrip në xhobit. Vjedhjet janë një fenomen shqetësues në Shkodër, ndërsa rastet vetëm sa shtohen, duke sjell pasiguri tek qytetarët.